Shqipëria është vlerësuar pozitivisht në raportin e fundit të zyrës për luftën kundër trafiqeve dhe krimit organizuar të Kombeve të Bashkuara. Pjesë nga ky raport janë bërë publike nga ministri i Brendshëm Bujar Nishani, i cili theksoi shifrat që tregojnë uljen e kriminalitetit, trafikut të lëndëve narkotike dhe të qenieve njerëzore. Në vitin 2006 dhe 2007 kemi në 2 vrasje për 100.000 banor. Çka do të thotë që tashmë Shqipëria ka arritur në shifra të tilla, të cilat janë edhe nën mesataren e vendeve të bashkimit europian. Gjatë periudhës 2001-2006, shikojmë një përgjysmim të krahasuar me vitin 2004 me 2006 të qytetarëve shqiptar, të cilët janë arrestuar për trafikun e heroinës. Pra nuk janë shqiptarët, të cilët janë figura kryesore e krimit në Itali apo në vendet e tjera. Në raport evidentohet se Shqipëria ka shkallën më të ulët në rajon dhe më gjerë për nivelin e vjedhjeve të automjeteve, po ashtu janë nulur edhe rastet e trafikimit të femrave. Gjatë konferences për shtyp, interesit të gazetarëve në lidhje me përgatitjen e kartave të identitetit, ministri Nishani u përgjigj se shqiptarët vitin e ardhshëm do të votojnë me karta të tilla.